Efektivja e policisë në Nuku, e cila u dëmtua rënd në gishtat e dorës në protestën e 22 nëntorit para parlamentit, ju nënshtrua tre ndërhyrjeve në një spital në Turqi. Pas rikuperimit, ajo është kthyer në vendlindje, ku prit nga të afërmit zëvendës ministre e brëndshme Romina Kuko dhe drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu. Për mediat ajo ka shprehur falënderime për mesazhet mbështetëse. Një falënderim në fakt në radh fare kam për gjithë shqiptarët që më mbështetën dhe më kanë dërguar mesazhe pafund. Edhe ndjehemi për ulur dhe duhet i falenderoj pa mas që e ndan dhimbjen me mua. Ngjarja nuk e ka trembur dhe thot se nuk do të tërhiqet nga forcat e rendit. Unë kam hesh shumë jam privuar nga shumë gjëra të tjera për të qenë në radhën e policisë. Edhe nuk kjo s'më pengon as pak, madje më jepën tepër forcë. Pas protestave para parlamentit, policia vendosi të ndaloj tregtimin e kapsollave dhe të lëndëve të tjera piroteknike.